Mjekët në spitalin e Universitetit të Miami-t në Florida kryen për herë të parë një transplantim të shumë fisht për të trajtuar sindromin e quajtur Wolcott-Rallison. Pacientja është Angela Bushi, 6-vjeçare, lindur nga prindër shqiptar me banim këtu në Shtetet e Bashkuara. Por cila është prognoza e saj? Po mjekët shton për mbarvajtjen e mëtejshme të shëndetit voglushes, cilat janë përshtypjet dhe mbresat e prindërve të saj. Kolegu ynë Astrid Lulushi ishte në Miami ku u njoh nga afër me gjendjen e Angelës së vogël. Angela, 6-vjeçare, vuan nga sindroma Wolcott-Rallison. Së mundi e rallë për vdekje prurse. Shumë let, Angela mund të mos ishte. Por sot ajo duket e qeshur e shkatët e me teka si çdo fëmijë normal. Pamja jashme nuk tregon as pak se mjekët kanë kryer restrukturim për plot të barkut, që brenda përmban 4 organet të transplantuara, pankreas, mëlçi dhe 2 veshkat. Po, nga dosia që kishtë vend vajzës tjeder, se disma, fati kësaj, dhe doktorat përgatitur, ato genetic doctors, ato ishin që e zbulun nga shenësit, njëtët gjera, teksualisht e njëtët me diabet moshtë vogël, liver failure që pata jo, edhe kjo dhe sa e shkallë, vetëm që pak ma vonë, mas disa videsh, atë e pat kap diabetin mosh më të vogël. Është era e parë në historinë e mjekësisë që kujtohet transplantimi katërfisht përdoret për trajtimin e sindromës Wolcott-Rallison. Vetëm para 3 javësh Angela i unështrua këtë operacioni të vështirë, dhe sa më shumë koha kalon, aq më të sigurt ndjen mjekët për suksesin e operacionit. Doktor Andrea Zakis thotë se kirurgu ndjen gëzim jo vetëm pas një operimi të suksesshëm, por edhe kur pacienti vazhdon të jetojë si në rastin e Angelës. Sindromi Wolcott-Rallison është sëmundje gjenetike e dokumentuar në vetëm 60 raste në mbar botën. Sëmundja u zbulua në vitet 1960 nga doktori amerikan Mervyn Rallison, Universitetit të Shtetit Utah. Dhe ajo shfaqet me simptoma si të gripit, pastaj diabet dhe vënëse të rritjes e problemet të kockave dhe intelektit. Shumica e pacientëve me këtë sindrom vdesin pa kaluar moshën e fëmijërisë, dhe njihet vetëm një rast ku pacienti ka jetuar deri në moshën 30 vjeç. Por para Angelës, trajtimi sëmundjes me shumë transplantime një herësh nuk ishte provuar. Kjo është thynë doktor Andrea Zakis të besoj se Angela ka shanse të mira për të jetuar. Doktor Andrea Zakis, për 18 vjetësh, shefi programit të transplantimeve në Universitetin e Miami-t, ka kryer mira operacionet e transplantimit. A i thosë se së pari, Angela nuk ka nevoj për insulin. Diabeti është eliminuar, sepse diabeti në moshë saj është vërtet të sfidë madhe, thot ai. Tani, Angela ka mëlçi dhe veshka të reja, dhe shpresohet se problemet në këto organe janë zhdukur. Por ajo që garanci është se në këtë mënyrë tani mund të trajtohen edhe të tjerë me sëmundjen e Angelës. Doktor Akin Tekin, profesor i asociuar i kirurgjisë klinike në Universitetin e Miami-t, kujdeset për Angelën pas operimit. Ai thotë se shëndetin afatgjatë të njeriu askush nuk mund ta përcaktojë, por për sa i përket Angelës, shpreson se fal këtij operimi ajo do të vazhdojë të rritet e shëndetshme. Nga ditë e operimit ka kaluar rreth 3 muaj, dhe sa më shumë koha kalon, aq më të sigurt të ndjen mjekët për suksesin e operimit. Pas një operimi, të ngrënit është shqetësimi kryesor, thot doktoresha Jennifer Garcia, që kujdeset për Angelën. Në këtë drejtim, unë jam shumë e kënaqur, thot doktoresh Garcia. Pesha trupore e Angelës ka arritur shifrat normale. Në vitin 2005, çifti Bushi, i sapo martuar, u vendos nga Shqipëria në Jacksonville të Floridës, pasi kishte fituar një lloj të vizave. Valbona Bushi ishte ca zë në atë kohë me Angelën. Lindja ishte e mirë dhe vitin e parë foshnjë duke e shëndetshme. Petriti, i ati Angelës, është i emocionuar edhe sot.
Doktore kanë qenë një tepër tabitër që si ka arritë shpetojnë këse ka qenë shumë gjenë shumë të rrenë. Pasaj edhe operacionin, operacion një vështirë, gjitha të organet, gjitha operacion. Shpresojmë të nga shkojnë një. Tashmë Angela ka dalë nga spitali dhe banon një apartament me shpenzimet e spitalit këtu pranë. Mjekët të cilët i shpëtuan jetën thonë se tani për tani, Angela ka nevojë për mbikëqyrjen e tyre. Astrid Lushi, Zyrë Amerikës, Miami, Florida.